I baj thirrje publikisht Big Brother, Big Brother Kosova, se në Shqipni mi shtin hund këto njëherë, se Kosova është vene jonë, i baj thirrje Big Brotherit Kosovës, Klan Kosovës, publikisht që më më pranu, se jam kalt me hinja të dhe sa medi ka me kalzu shumë për jetën e vetë, që ka s'ka ditë kërkosh. E qëka nëse ka atë konkurrent formë? Atë e kam synimin me him Big Brother edhe veç synimin me fitu të shmim venë në por dytit, kur gjatë tjetër, as me bon shëqni, as me përlo me njerës, as me bon famë, s'ku qa. Po përse që me pas një diçka që ka, ku marrit një jetën temë edhe thash, baj thirje që nëse kishim mujtë më pranu, se sa me di, ka me kalzu vetin atë, ka me kalzu onë pozitive, ka me kalzu drejtësi, ka me kalzu shumë për jetën e vetë që se ka ditë kur kukosh. Besoj që e ki po edicionin e partë të Big Brother. Po, shumë e këmë përqil. Edicionin e dytë të Big Brother të Shqipnis. Hajde, një mendim për stresin dhe një mendim për Luizin. Stresi, në fillim me thënë drejtë, nuk më ka përqy, qash nuk më ka dok, po pej gjynësës u konë një tip shumë që i ka dhonë pej vetës për më konë që të ku është. Edhe një të mirë shkom pëlqen të Klan Kosova të Big Brother, që nuk ka anëbojtja dhe nuk ka, se ketë kena menu që vedo t'i ka me morë, po e pëshe, stresi është nga Shqipëria dhe e ka morë. Qa po me nga ndryshtar që stresi nga Shqipëria ka fitu Big Brother? Po se s'ka, nuk ka anëbojtja, ka drejtësi dhe më thonë Klan Kosova, që shtu e ka obzuti, janë ku janë ata farë televizioni se i mirë. Ok, e për Luizin e mendim? Luizi është, më me thonë, baba i shqiptarëve. Halali koftë. Është një shembull për me marr, për mirë për me marr ta. Çfarë ka pëlqyer diçka të rajt? Ka pëlqyer drejtësia që u kon çashtu që është. Së ne ka manipulu kukush, së ne ka mush menën kukush, e ka thonë ato shaka kom e ka menu, e nuk ka këshyr me ul tjetrin për me ngrit vetin. Nëse stresi edhe Luiz ishin kanë me një Big Brother, cili kisha menu që e kishë fitu? A petë kisha menu që Luiz. Okay. Po. A jetu i bona në muzikë? Të rej, a kishe mujtë në ndodhë diqka me lejë? Ka me pas projektet moja, në bashkëpunim me produksionet forta, po do të mejtët mas një kohë, s'po du me bo të madhe, po du me mejtë befasi, ka diqka që ka me ardhë, ka me bo bom. Me produksion shumë të fort, diqka e madhe ka me ardhë pej sa me të fejkës. Okay.